Presidenti Osmani parashikon 10 ratakime në SBA, pritën rezultate për gazin dhe dialogun. Bien shifrat e rasteve me Covid edhe të dielën e dytë u vretën pak të interesuar për vaksinim. Aplikimi online për shteset e fëmijëve hasën në probleme, për shteset duhet të aplikojnë vetëm gratë. Ka vazhduar fushata e partive politike, shumë subjekte fushatën e vazhdojnë online. Presidenti e Republikës së Kosovës, Sevjosa Osmani, ka udhëtuar për në New York, e shoqëruar edhe nga ministra e jashtme Donika Gërvalla. Në marginat e sesionit të 76 Asamblesë së Kombeve të Bashkuara në New York, presidenti Osmani do të ketë një sër takimesh me delegacione të disa shteteve pjesëmarrëse, president, kryeministra dhe ministrat e jashtëm. Osmani po ashtu do të ketë takime edhe me mërgatën shqiptare në Amerikë, si dhe me figura politike që kanë mbështetur rrugën e Kosovës për pavarësi dhe shtetë të ndërtim. Si pas një njoftimi të presidencës, në Universitetin Columbia, presidentja do të ketë një ligjerat dhe diskutim. Takime do të janë në funksion të përpjekjes për fuqizimin e subjektivitetit të ndërkombëtar të Kosovës, thuhet në njoftimin e presidencës. Vizita e presidentes së vendit, Sevjosa Osmani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po shihet si mundësi që Kosovës të jepen mesazhe të qarta nga Washingtoni për zhbllokimin e proceseve, përfshirë këtu nismën për gasjellësin dhe dialogun me Serbinë. Sipas profesorit universitar Përparim Gruda, kjo vizit do të sjellë rezultate konkrete në procesin integrues të vendit. Takimi i pari presidentës së vendit me strukturat e larta të shteteve të bashkuara të Amerikës nga analistët po konsiderohet i rëndësishëm për të sjellë rezultate konkrete për çështjen e projektit të gazjellësit dhe vazhdimit të negociatave Kosovë-Serbi. Këtë herë mendoj që të mboshte diskutimit të presidentës Osmani në shtetë bashkuara të Amerikës do t'jenë dy çështje. E para, unë besoj është diskutim mbi çështjet e sigurisë energjetike, i kam fjalën këtu. Dhe besoj çështja e dytë pashmangshmërisht do të jetë çështja e dialogut me Serbinë. Aktualisht dialogu ndodhet në një fazë të kontradiktave të mëdha, në fakt nuk ka dialog. Diskursi që përdorin të dyja palët është jo dialogus, jo konstruktiv, jo për gjetur zgjidhje, janë pozicionet ngurta të dy palëve. Gruda vlerëson se SBA-ja do të shfrytëzojë këtë vizitë për t'i dhënë mesazhe të qarta Kosovës në disa procese. Te vizitat e liderëve institucional të Kosovës në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk janë kur vizita vetëm formale. Gjithmonë kanë një përmbajtje të rëndësishme. Ndërkaq, nëse vizita Osmanit në SBA do të sjellë njohje të reja për Kosovën, Gruda thotë se presidentja mund ta paraqesë si kërkesë, por që situata ende nuk është e favorshme. Një ditë më parë, presidentja e vendit Sevjosa Osmani në një intervistë për Deutsche Welle ka thënë se Kosova nuk ka rrugdalje tjetër poshtë bashkëpunimit me SBA-n për çështjen e projektit të gazjellësit. Ndërsa ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka sqaruar për mediat vendore se diskutimet me qeverinë e Kosovës për çështjen e kyçjes së gazjellësit janë duke vazhduar dhe se mbetet të shihet nëse qeveria e Kosovës do ta përkrahë një projekt të tillë. Edhe 10 qytetarë të vendit kanë vdekur si pasojë e virusit COVID-19 në 24 orët e fundit. Sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, po në të njëjtën kohë me këtë virus janë infektuar edhe 173 persona të tjerë. Ndërkohë në klinikat e QKUK-s dhe spitalit të përgjithshme nga koronavirusi po trajtohen 591 pacient. COVID-19 u amori jetën edhe 10 personave vetëm brenda një dite, ndërsa me këtë virus kanë rezultuar pozitive edhe 173 qytetarë. Numri i rasteve aktive me koronavirus në vend është 9764, ndërkaq në këtë 24 orësh, sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, nga virusi janë shëruar edhe 2261 qytetarë.
Ndërkohë në klinikat e qendrës klinike universitare të Kosovës dhe spitalet e përgjithshme, 591 pacient po përballen me virusin, nga ta 458 me oksigjenoterapi e 49 në gjendje kritike e që po trajtohen në kujdes intensiv. Megjithatë, ndërprerja e shërbimeve jo urgjente në klinika dhe ambulancat specialistike në ÇKUK për shkak të gjendjes pandemike në vend, po konsiderohet shkelje të drejtave të njeriut për shkak që pacientët po përballen me kosto të lartë të shërbimeve mjekësore. Duhet me pas kujdes reduktime dhe kufizime të tilla të drejtave lirive të njeriut mund të bëhen vetëm nëse ato janë përcaktuar me leç. Në të kundërtën, paraqesin shkelje të drejtave lirive të njeriut e pa dyshim edhe veprim jo të lehtë shumë të organeve kompetente. Duhet me i dhonë mundësi alternative qytetarëve që kanë nevojë për shërim edhe trajtim spitalor e që nuk janë të smurë nga ose nuk janë të infektuar me COVID. Nuk ka qenë e domosdoshme të ndërpritën të gjitha shërbimet tjera në veçanti ambulanta specialistike sepse kanë mundur të funksionojnë me termine. Kjo e ka dhe një kosto tjetër për qytetarët e Republikës Kosovës, sepse këto shërbime dhe vetëm për një vizit specialistike detyrohen me shku në ordinancat private. Hetim për pezullimin e shërbimeve elektive ka paralajmruar shoqata e pacientëve të Kosovës. Ne konsiderojmë se këtu ka hapësirë edhe për një hetim të mirëfillt, pasi që mund të ketë dhe abuzim në ofrimin e shërbimeve për kafshë lidhet me institucionet private. Shoqata e pacientëve të Kosovës konsideron se institucionet shtetërore para se të vendosin për kufizim të shërbimeve jo urgjente, duhet të ofrojnë alternativa të tjera për pacientët. Kjo është java e dytë që qytetarët kanë mundësinë të vaksinohen edhe gjatë dielave. Por pavarësisht kësaj, këtë vikend u vërejti numri i vogël i të interesuarve për vaksinim. Udhëheqësi i divizionit për media në Ministrinë e Shëndetësisë Faik Hoti thot se anipse ka terminet e lira, ato nuk po shfrytëzohen nga qytetarët. Është java e dytë që edhe të dielave qytetarët mund të vaksinohen në nivel komunal. Këtë diel në sallën nitetori nuk po shihet të ketë interesim të madh nga qytetarët për të marrë vaksinën anti-Covid. Udhëheqësi divizionit për media në Ministrinë e Shëndetësisë Faik Hoti thot se anipse ka terminet e lira, ato nuk po shfrytëzohen. Me që të dielave, numri i termineve është i ulët. Në nivel vendi janë administruar mbi 19.000 doza të vaksinës kundër COVID-19. Mirë po ajo që na shqetëson është që ditëve të diela interesimi qytetarëve është i ulët. Do të thotë përkundër insistimit që të vaksinohet edhe të dieleve që qytetarët u ofrohet edhe kjo mundësi, nga numri i termineve të ndara nga qytetarët për marrje të vaksinës, shohim që ata nuk i kanë shfrytzuar as 40% të kapaciteteve që qendrat e vaksinimit ofrojnë në nivel vendi. Ata që i kanë marrë vaksinat, u bëjnë apel qytetarëve të tjerë sa më parë të imunizohen. Krevi valla me marrë, për veti e kemë, për shëndetin tonë, mu mbrojtë. Bëjnë apel krevi edhe rinisë edhe qdo kujtë me orë me mu vaksinu është për shëndetin tonë, për edhe për rrethën të shëndetin e tjerëve. Njerin nga ta ka disa fjalë për personat që pëdalin kundër vaksinimit. Ta janë njerës të manipulion, ata janë njerës që nuk e din vlerën e shëndetësisë. E pas marrjes së vaksinës, kjo qytetare u drejtua tek ekipet e urgjencës. Sipas doktorit, kjo vjen më shumë nga fobia e injektimit. Këto raste kemi të përditshme, mirë po janë raste të lehta, të cilat kryesisht janë që kanë frikë ose fobi prej injektimit të vaksinës. Ne i bëjmë ekzaminimin primar, do të thonë i kontrollojmë pulsin, tensionin, saturimin e oksigjenit dhe nëse ka nevojë jepim edhe diçka terapi. Deri më tani në nivel vendi janë administruar mbi 1.4 milion vaksina, prej tëre mbi 722.000 me dozën e parë. Vendimi i qeverisë për t'i dhënë shtesa familjeve që kanë fëmijë të vegjël prej 10 e 20 euro u ka hapur te lashe e familjeve. Në platformën online e Kosova nuk mund të aplikojnë baballarët, por vetëm nënat. E këto të fundit duhet të hapin llogari bankare, ndërsa kosto e mirëmbajtjes së saj është sa gjysma e shtesës që merë për një fëmijë. Ndërsa regulorja rreth vendimit për shtesa thotë se aplikimi nga babai ose kujdestari ligjor i fëmijës, si pas pikës 4 të vendimit, bëhet përmes postës elektronike. Pasi që gruaja e tij është e papunë dhe nuk ka gjirollogari bankare, Imera që po aplikon si prind baba për shtesat e fëmijës e tij.
Por një gjithë të tilë po ja pamundson aplikacioni e Kosova. Kjo pasi që aplikimin mund të bëjnë vetëm gjinia femrore. Tarifa e bankave sillet prej 1-5 euro, varësisht në cilën bank ato hapin llogari. Edhe kjo tarif për një shumë që e fiton prej 10 euro, të paguash një tarif 5 euro, pa marë parasysh edhe transportin nëse jenë pejvise pak më të lartë rurale që sillet deri në 2 euro, kjo shkakton me një shumë të lartë shpenzimeve krahasime të hyra që kam i fitu. Raqi rreth këtij shqetësimi kishte reaguar në një grup të prindërve në rrjetet sociale, i cili u paraqitua nga një pjesë njerëzve, duke thënë se aplikimi i babait do të ishte diskriminim gjinor. Nuk është pyetje të diskriminimit gjinor, po është problemi që sa paku ajo mbështetje financiare që është një shumë simbolike, të përfitojnë tamam si shumë. Mundësia e aplikimit të vetëm gjinisë femërore është të pakuptim të njënën. Kështu do të thonë nuk e kanë leju nëse nuk e ka gjiro llogari, nuk ka mundësi as me apliku. Edhe mos flasim për vlerën 10 euro, a ja vlen, a nuk ja vlen, edhe mu marë me organizimin e aplikimit. E nëse është vetëm për femra, për një me është të pakuptush. Një numër i prindërve kërkojnë që të bëtë zgjidhje për këto mangësi të aplikacionit. RTK ka provuar të marrë informacione rreth këtyre ankesave të prindërve, por Agjensioni i Shoqërisë së Informacionit, i cili ka dizajnuar platformën e Kosova, nuk ju përgjigj thirrjeve të RTK-s. Shqiptimi i gjobave për masat anti-Covid nga ana e policisë së Kosovës po konsiderohet i jashtëligjshëm. Kështu konsideron njohësi çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi. Qytetarët konsiderojnë se gjobat kapin shifra shumë të larta dhe se nuk përkojnë me realitetin ekonomiko-social të vendit. Që nga hyrja në fuqi e masave të reja, policia e Kosovës së bashku me inspektoratet përkatëse komunale kanë shtuar dukshëm kontrollet me qëllim të parandalimit të përhapjes së pandemisë. Por shqiptimi gjobave për masat anti-Covid nga ana e policisë së Kosovës po konsiderohet jashtëligjshëm. Kështu konsideron njohësi çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi. Është e papranueshme që policia të shqiptojë këto gjoba. Në kërkon botë nuk ka policia të shqiptojë gjobat e një shërbimi tjetër, shërbimi të shëndetësisë. Policia kryen detyrën e asistencës. Domethënë i kryen asiston shërbyse apo zyrtarëve të inspekcionit gjithsesi të shëndetësisë. A nuk mirët me shqiptim, sa atëherë nuk ka sigurias për vetin, lemo për atës që ka do të aboj asistencen. A i thotë se në asnjë vend të botës, qytetarët nuk gjobiten për këtë qështje. Ibishi ka deklaruar se këtë duhet të bëjnë zyrtarët e inspektoratit shëndetësor e asesi zyrtarët policor. Policia po lëshon diçka që ka e konë nga qështja e shërbimit sigurisë publike, ato që ka ka parandalim luftimi e kriminalitetit, shumë e shumë që ka tjera, ndërsa po mirët me shqiptimin e gjobave, kjo në kërkon botë nuk ka. Unë kam apeluar disa herë dhe kjo s'po pasë në vesh shurë. Mendoj që përfundimisht menaxhmenti i policisë gjithë politika, Ministria e Mëshme duhet të ndërmer veprime se si ta krymë punën e vetë. Ndërkaq, qytetarët mendojnë se çmimet e përcaktuara për gjobat anti-Covid janë shumë të larta, por thonë se masat duhet respektuar. Masat po sa po mujmë për respektuim. Vetëm në 24 orët e fundit, policia Kosovës ka shqiptuar 1160 gjoba për mos respektim të ligjit anti-Covid. Partitë politike në Kosovë edhe sot kanë zhvilluar aktivitete zgjedhore në komunat të ndryshme në Kosovë, duke ofruar para qytetarëve platformat e tyre dhe në të njëjtën kohë duke kërkuar besimin në zgjedhjet lokale, që mbahen më 17 tetor. Të ndjekim një përmbledhje të këtyre aktiviteteve. Kandidati Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për të parin e Gjakovës Ardian Gjini ka vizituar disa fshatra të kësaj komune. Për banorët e fshatrave Botush, Molliç, Brovin e Nivokaz, a i premtoj ndërtimin e infrastrukturës së nevojshme. Masë njëtë në komunitet që to jenë, i thonë, a ka nevoj me bo një fuzë basketbolit, a ka nevoj me avnu odës një klima i nëzemje, a ka nevoj një lapidar, a ka nevoj një kanal ku në kam jetë keqë.
Gjatë vizitës së tij, Gjini tha se në fshatin Botush shumë shpejt do të përfundoj ndryshimin në vlerë prej 800.000 eurove, përderisa shtoi se rrugët janë asfaltuar në të gjitha këto fshatra dhe se do të mundohet që të bëj më shumë për infrastrukturën e komunitetit në veçanti të rinjve dhe fëmijëve. Kandidatja e vetëvendosjes për kryetare të Gjakovës Mimoza Kusari Lila ka zhvilluar fushat në fshatin Sheremet të kësaj komune, duke premtuar ndërtimin e infrastrukturës sportive. Po shkojmë edhe në shkollë të vizitojmë terenin sportiv, pasi që aktualisht ai është i ndërtuar me beton, e që mund shkaktoj probleme dhe shkakton pak probleme të fëmijë që luajnë aty dhe rreziqe, dhe synimi ynë është modernizimi dhe shkrimi i materialit adekuate e terenive sportive në shkolla fillore që të krijojnë kushte më të mira për nxënësit dhe gjithë tjerë që mirën në aktivitet sportiv. Nga aty, Kusari Lila ka treguar se kërkese banorve është shtrimi trotuarit të rrugës kryesore që lidh fshatin me shkollën fillore. Kusari Lila tha se nevojitet ndërtimi 700 metrave trotuar në rrugën kryesore, përderisa materiali mirëfillt i terenit sportiv të shkollës tha se është i domosdoshëm për sigurinë dhe shëndetin e fëmijëve. Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për Prizrenin Shaqir Totaj ka zhvilluar një takim me të rinjtë e Lagjës Bajram Curri. A i tha se bashkëpunimi me të rinë do të vazhdoj edhe në fitore dhe pasaj. Andaj unë ju falemderoj juve edhe njëherë për prezencën e juve sot këtu. Ju falemderoj për gjithë aktivitetin që keni bërë deri më tani, por më shumë për punën që bashkëtarisht do të bëjmë deri në fitore edhe pas fitores. Kështu që ashtu qysh e kemi sloganin, vazhdojmë bashkë për Prizren. Totaj ka fajsuar qeverisjen aktuale në Prizren duke thënë se është votuar për ndryshim, por siç u shpreh ai, qytetarët nuk e kanë parë atë. Është votuar për ndryshim, por se nuk kemi pa. Kemi pa një stagnim, kemi pa një qeverisje e cila nuk ka për të trenu, kemi pa një degradim të vazhdueshëm, kemi pa një rame të kualitetit të jetës, në pothuajse çdo lani. Kandidati për kryetar Shaqir Totaj i ftoi qytetarët që më 17 tetor të votojnë PDK-n. I pari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku ka vizituar qytetin e Podujevës, ku së bashku me kandidatin e LDK-s për kryetar të kësaj komune Ekrem Hyseni, takuan edhe qytetar në sheshin e qytetit. A i theksoj se edhe për këtë qytet, LDK-ja ka ofertën më të mirë qeverisëse dhe se i tër ekipi do të përkushtohet për të punuar në zhvillimin e Podujevës. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku vizitoi edhe qytetin e Ferizajt, ku i dha mbështetje kandidatës së LDK-s për këtë komunë Sibel Halimit. Abdigjiku së bashku me Halimin kanë vizituar disa pjesë të qytetit të Ferizajt dhe kanë takuar qytetar duke ju bërë të ditur se LDK-ja ka ofertën më të mirë qeverisëse dhe se ky ekip është i përkushtuar për të punuar në zhvillimin e Ferizajt. Lideri Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku ka vizituar qytetin e Prizrenit, ku është takuar me Anton Qunin, kandidat për kryetar të kësaj komune, si dhe me kandidatët për Asamble Komunale të Prizrenit. Abdigjiku tha se Quni e përfaqëson LDK-n me plot dinjitet, pasi që, siç u shpreh ai, Quni është një mik i jashtëzakonshëm, patriot i madh, udhëheqës i dëshmuar dhe për këtë arsye, Abdigjiku tha se Prizreni këtë herë ka një zgjidhje të lehtë. Kandidati Lidhjes Demokratike të Kosovës për Vushtrin Xhafer Tahiri ka vizituar fshatin Boksh, ku është shprehur i bindur se do të marrë mbështetjen e plot edhe për një mandat. Ai ka thënë se banorët e Bokshit janë të kënaqur me projektet që i ka realizuar gjatë këtij mandati, siç janë projektet në ujësjellës, mbeturina, trotuar dhe ndriçim të sheshit. Tahiri u ka premtuar banorëve të Bokshit se gjatë mandatit të ardhshëm do ta ndërtoj qerdhen për fëmijët e nënave që punojnë në fabrikat për rreth. Hey,
Nisma socialdemokrate ka hapur zyrtarisht fushatën për zgjedhjet lokale të 17 tetorit në komunën e Malishevës. Nën sloganin për Malishevën urbane, kryetari këtij subjekti politik Fatmir Limaj i ka bërë thirrje kandidatit për kryetar të kësaj komune Ekrem Kastrati të ndjek rrugën dhe suksesin e paraardhësit të tij Ragib Begajt. Të vazhdohet me leadership e fuqishëm mbrana e gjithmonë me qytetarët e komunës Malishevës. Sin gëzim, sin hidrim, sin shësime, sin nevoja për çdo gjë që ka nevojë qytetari i komunës, besoj rrugën në këtë drejtim e këtë trasuar e të trashëguar mirë nga kryetari Zoti Bega. Kandidati i Nismës për kryetar të Malishevës Ekrem Kastrati, duke shpalosur programin qeverisës për 4 vitet e ardhshme, u shprej bindur në fitoren e radhës të Nismës Socialdemokrate. Zhvillimi i komunës dhe fitoret e Nismës nuk mund t'i ndalë askush, derisa ne këtu jemi bashkë dhe derisa jemi besnik ndaj votuesve tanë të mrekullueshëm. Nisma ka fituar 2 mandate. Nisma me 17 tetor do të fitojë fuqishëm edhe mandatin e tretë, sepse Nisma në Malishevë ka realizuar shumë projekte madhështore. Ka ndërtuar shkolla, fusha sportive, rrugë, ka ndëgjuar fshatra, ka mbështetur rinien dhe shumë projekte tjera. Derisa u bë prezantimi kandidatve për asamble komunale, u bë edhe thirje që të votohet lista zgjedhore në krye me Ekrem Kastratin për, si që tha, vazhdimin e punës në zhvillimin e Malishevës. Partia Shqiptare Demokristiane ka hapur zyrtarisht fushatën elektorale në Gjakov. Kryetari këtij subjekti politik tha se këto zgjedhje ka një rëndësi të veçantë për faktin se, si që shpreha i, PSDK për herë të parë do të garoj e vetme në zgjedhjet lokale. Këto zgjedhje për Partinë Shqiptare Demokristiane kanë një rëndësi të veçantë, sidomos për komunën e Gjakovës, sepse prej pas luftës është hera parë PSDK-ja do të vëhet Gjakov edhe me kryetarin e vet. Kandidati i PSDK-s për kryetar të komunës së Gjakovës Ferdinand Kolaj tha se prioritetet e tij janë infrastruktura, bujqësia, arsimi dhe shëndetësia. Programi ynë është një program gjithëpërfshirës, ku ka më shumë vende të punës, një miksi, një shëndetësi më të mirë, subvencione, rritje subvencione për bujqet dhe detyrat tjera, po ashtu për kulturën e rinjë dhe sportin. Do të kemi rritje subvencionëve dhe pikat e tjera. Gjatë këtyre ditëve të fushatës, ne do të takojmë qytetarët dhe do të shpalosim programin ton, i cili është programi më i miri në komunën e Gjakovës. Kolaj tha se PSDK-ja si parti me përvojë 30 vjeçare ishte bartëse të gjitha proceseve në shtetëndërtimin e Kosovës, po ashtu sot u bë edhe prezentimi kandidatëve për asamblen komunale të Gjakovës. Të nderuar shikues, se vazhdojmë me informacionet e tjera. Dy shtetet më me ndikim në ekonominë e botës që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, kanë pushtuar vendin me mallra. Vetëm nga Rusia dhe Kina, Kosova si vjet ka importuar rreth 300 milion euro mallra, kurse dërgesat e Kosovës në këto vende janë minimale. Ekspertët e ekonomisë thonë se Kosova duhet të shfrytëzojë këtë segment ekonomik edhe për çështje politike. Superfuqit botërore, Kina e Rusia, të cilat ende nuk e kanë njohur shtetin e Kosovës, kanë mbushur tregjet në vend me mallrat e tyre. Këtë vit, vetëm nga këto dy vende, vendi ynë ka importuar mallra në vlerë prej 300 milion euro. Mund të themi që gjatë këtij viti deri tani kemi importuar vetëm 28 milion euro produkte me vlerë nga Rusia, derisa nga Kina, produkte të importuar Kina është hyn në kategorinë top 5 vendeve nga të cilat ne importojmë. Lirika Agusholli nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike konsideron se këto marrëdhënie tregtare me Kinën dhe Rusinë duhet të orientohen edhe në aspektin politik. Natyrisht që Kosova ka edhe marrëdhënie tregtare me këto shtete mosnjose, por duhet t'i çojë në një nivel tjetër që të jenë më zyrtare dhe që do i ndihmonin edhe Kosovës në hapjen e rrugëve më të mëdha. Po natyrisht për
lobimet e Rusis dhe Serbis në këto shtete, është shumë e vështirë. Drejtorin ekzekutiv të Këshillit të Investitorëve Evropian, Emru Shujkani, ndalimi i këtyre produkteve është i vështirë, sidomos ai kinez, mirë po sipas tij, këto lidhje tregtare ishte dashur të shihen si mundësi. Neve, si shtetë që synojmë të krijojmë, të gjejmë vendin në arenën ndërkombëtare, kemi pak një deficiencë bukur të madhe, sepse i bjen që duhet ta dush ato që nuk don. Vetëm mos e provosh ta dush ato që nuk don, ta bësh me dashur ose në një farë formë të njohur të fund të ditës. Dhe kjo është çansja jonë. Kjo është ndoshta ajo që krijon një lloj deficiencë në këtë marrëdhënie. E dyta, flasim për dy aktor relativisht të jashtëzakonisht të rëndësishëm. Kostoja e importit të mallrave edhe nga 5 shtetet e tjera mosnjohse të shtetësisë së Kosovës arrin në 270 milion euro në vit. Pas ndërprerjes një vjeçare për shkak të pandemisë, fëmijët e bashkëdhetarëve që jetojnë në kryeqytetin e Belgjikës kanë filluar mësimin plotësues në shqip. Fëmijët, prindërit edhe mësuesit u shprehen të lumtur për këtë rifillim. Janë fëmijët e bashkëdhetarëve tanë që jetojnë në kryeqytetin e Belgjikës. Ndiheshin të lumtur sepse për shumë nga ta ishte dita e parë e mësimit plotësues në gjuhën shqipe. Edhe pse është gjendja ende delikate, kemi prapë shumë të interesuar që ta mësojnë gjuhën shqipe. Janë 5 paralele të ndryshme dhe mbi 60 nxënës janë regjistruar vetëm sot si ditë të parë të shkollës. Mirjeta Bardhoçi, njërën nga 5 mësueset, thasë është të kënaqur me numrin e nxënësve. Ishte e kënaqshme me pjesëmarrje. Grupi jemi përbërë nga 15 nxënës që përkasin moshave nga 11 deri në moshën 17 vjeç. Janë përgjithësi një grup, një pjesë që kanë vazhduar kursin e gjuhës shqipe, por pjesën më të madhe është dita e parë. E disa nga prindërit u shprehen të kënaqur që patën mundësinë që për herë të parë të dërgojnë fëmijët e tyre në mësimin plotësues. Për të parë po vim këtu në shkolla Vatra. Jem shumë të kënaqur që po organizohet për fëmijët, kështu flasin edhe shqipe, nuk i harrojnë kulturat e traditat shqiptare. Kjo është hera e parë që jemi këtu. Na presim ta mësojmë gjuhën shqipe, ato kjo është kënaqësi për neve që punojmë jashtë. Ndërsa ish deputeti i parlamentit të Brukselit, Ahmed Xhanaj, me meritori për funksionimin e mësimit plotësues në Belgjikë, thotë se pas ndërprerjes një vjeçare për shkak të pandemisë, është i kënaqur me pjesëmarrjen e nxënësve dhe mësuesve. Pasi kemi sistemuar do thotë edhe mënyrën se si japim mësimin, kemi gjithashtu edhe një staf të kompletuar dhe besoj se rezultatet nuk do mungojnë. Në përkraje të prindërve dhe mësuesve ishte edhe Ibrahim Dizdari, ish drejtor për 14 vjet i shkollës Vatra, i cili përmes televizionit të Kosovës bëri apel të prindërit e tjerë që të dërgojnë fëmijët e tyre në mësimin plotësues. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Duke i uruar një fillim javë të mbar, ju përshëndesim.